Përshëndetje, nderuar teleshikues, jemi së bashku në studion e Apur dhe flasim për një tjetër tematikë. Kam kënaqësinë të kem të ftuar në studion e Apur zotin Skënder Brataj, drejtori i Qendrës Kombëtare të Urgjencave në Shqipëri. Faleminderit që jeni në studion e Apur në Star Plus Televizion. Faleminderit për ftesën. Përshëndes dhe ju falenderoj për të ftesë, për të padur mundësinë të tregojmë si duhet të organizohet urgjenca mjekësore. Do të flasim për urgjencën faktikisht, e cila është një nga pikat dhe kontaktet e para të çdo qytetari. Në çdo moment ne përballemi me çdo lloj papriture dhe gjëja e parë shkojmë drejt urgjencave, por në çfarë faze jemi në Shqipëri ndoshta me këtë shërbim kaq domosdoshëm për qytetarët? Atëherë, atë pra një falenderoj për eventi që ndodhem në Shkodër, Spitalin Rajonal të Shkodrës, për organizimin e një konference të urgjencave mjekësore shumë të mirë, drejtuesit e tyre. Niveli i kësaj konference dhe tematikat që u diskutuan të gjitha të spitalit të Shkodrës, të gjitha urgjencave në përgjithësi dhe në veçantë të urgjencës që është thelbi kryesor i diskutimit. Duke ardhur pasaj në argumentin dhe në faktin e urgjencës mjekësore, flasim urgjencë mjekësore që ka qenë deri diku e coptuar, si mund thuash, dhe nuk është kompletuar akoma riorganizimi i saj. Problemi i urgjencës mjekësore është problemi i parë me cilin qytetari ndeshet dhe duhet të jetë në nivelin e duhur për t'i dhënë përgjigje qytetarit. Urgjenca nuk ka rrugë të mesme, ka të shpëton jetën, nuk shpëton jetën. Pjesa tjetër është asistencë, nuk është më urgjencë. Hapa që ne kemi bërë është në radhë parë krijimi bazës ligjore. Deri në 2014 nuk ishte një ligj që identifikonte një shërbim kombëtar të urgjencës mjekësore dhe kjo për fat në mirë u bën në fund vitit në tetor të vitit 2014 me ligjin 147. Po ashtu me një VKM të po atij viti në dhjetor të 2014 VKM-ja 933 u bë qendra kombëtare të urgjencës mjekësore. Institucioni i cili është përgjegjës është një institucion juridik, publik, me buxhet shtetëror, që ka si detyrë organizimin mbashkëtetror të një sistemi të urgjencës kombëtare. Pra, nëse deri dje ishte si një vend pa zot, sot është një institucion të veçantë. Është ana ligjore që është baza që dim se si do të veprojmë e nisëm dhe dim një rrugë që do të përshkruajmë deri në realizimin e saj. Por, gjithsesi, ndoshta pavarësisht ndryshimeve ligjore, është çfarë i shqetëson komunitetin apo pacientët është kontakti me urgjencat. Ka një lloj përmirësimi të shërbimit të urgjencave dhe në cilat fusha ndoshta po punohet konkretisht për të rritur shërbimin e urgjencave në vend. Patjetër që ka një krimi bazës legale detyrimisht, ndërkohë që u bë ligj VKM-ja për strukturën e qendrës kombëtare urgjencës mjekësore, për parimet dhe për bërjen shtrirjen e saj në çdo cep të Shqipërisë, sepse shërbimi kombëtar urgjencës mjekësore përgjigjet për jetën e qytetarëve brenda territorit të Republikës së Shqipërisë dhe jo vetëm qytetarëve, por çdo personi shqiptar apo jo që gjendet në territorin e Republikës së Shqipërisë, sepse urgjenca nuk pret, nuk ka kohë të mendosh. Mbas krimit të bazës ligjore dhe krimit të institucionit, që është bërë institucion i ri në Tiranë, ku është brenda saj është njësia koordinimit ose sala operative, që ka një, në radhë parë ka një numër unik të vetëm. Çfarë ndodhte deri tani dhe çfarë ndodh akoma në disa rrethe? Ku nuk është e unifikuar, nuk ka një teknologji që është në gjendje të marrë gjithë kërkesat për ndihmë. Se në radhë parë sa i merrnim ne kërkesat për ndihmë? Qytetet tona kishin na 2-3 telefona sipas operatorëve. Dhe këto ishin thjesht telefona celular, me të cilat operatorët drejtonin thirrjet. Varet ku merr, ku nuk merr zona, dhe këto të telefona në qytetet e mëdha, në qofë se janë të zënë, nuk kishe mundësi tjetër, o da gjetë zënë, o da do të gjetë në telefonat e sipër, ose nuk merr të linja. Ndërsa sot, që në kompëtër gjenës mjekësore, ka 60 linja hyrse, të më thënë vetëm hynë, ku merr në thirjet, plus ka 30 tjera hyrse darse. Dhe është bërë në bazë të studimit të modeleve europiane, kuptohet, eksperienca ime, 20 vjeçare në Itali, ka ndihmuar shumë për këtë, jo vetëm për faktin e teknologjisë, por dhe të zanatit si mjek urgjence që e bëj prej vitesh, organizatori i saj, pjesëmarrës i saj, mjek urgjence. Dhe studimi apo modeli përcillet në një vend duke e përshtatur atë, detyrimisht nuk mund ta marrë shabllon siç është. Dhe krijimi i mundësisë, teknologjisë, marrjes së kërkesës për ndihmë na vërtetoi atë që kishim menduar. Për shembull, mora si model çdo qytet me radhë ose çdo qark. Por më shumë mora Tiranën. Tirana më rezultonin 80 deri në 100 thirrje në ditë. Dhe më rezultonin 30 ose 40 vizita në ditë.
me mjetet që ishin në përdorim dhe me gjë të cila nuk përputhej me statistikat botërore. Një qytet ose një shtet ka 20-25% thirrje në bazë numrit popullsisë. Nëse ne kemi 3 milion, duhet kemi 20% 600.000-700.000 thirrje. Thirrje, pastaj transformohen në misione, janë në 1% tjetër. Po kur në një qytet si Tirana, 1 milion banorë rezultojnë 10.000 thirrje, nuk është normale. Dhe kjo më vërtetoi faktin nga 3 prilli që ne kemi filluar punë tek një sekondim për qytetin e Tiranës, jemi 110.000 për 9 mujorin. Plus të misionet është 4-5 fishi. Do me thënë, ne jemi 400-450 thirrje në ditë në Tiranë, me 80-900 misione, vizita të kryera në shtëpi me mjetet. Kështu që është jo 2 fishim, po 3 fishim, 4 fishim i këtij shërbimi. Tani, ky sistem ka filluar të asistohet, të vlerësohet dhe të shikojmë reagimin mbas një viti të dhënave që do të nxjerrim. Sepse njëta gjë do të na ndodhin gjitha qarqet e tjera. Do të shtrihet një praktikë e tillë në qarqet e tjera? Po, patjetër. Qendra Kombëtare e Urgjencës Mjekësore ka kapacitetet për të gjithë Shqipërinë. Jo vetëm për gjithë Shqipërinë, po në bazë teknologjisë dhe postacioneve të punës që ne kemi, kemi gjithë përballojmë 5-6 milion banorë. Kështu që është zgjidhur një problem. Kemi një shtëpi, si mund të thuash, ku do të vinë gjithë ankesat, sepse dhe në familje ashtu funksionon. Mbas kësaj bëm analizën e të gjithë qarqeve me radhë, duke parë sa mjete kemi, çfarë territori, çfarë distancash. Me të cilat bëm dhe qarkun e Shkodrës, kuptohet. Dhe fakti i mungesës infrastrukturës, i rrugëve, diku i qendrës shëndetësore, do të thënë do të na japi solucione të ndryshme, zgjidhje të ndryshme që ne duhet të përgjigjemi në këtë kohë, nuk do presim të bëjmë infrastrukturën apo qendrën shëndetësore për të përgjigjur qytetarit. Në këtë moment duhet të përgjigjemi. Dhe në bazë të mjeteve që kemi, dim që ka mangësi, i dim që janë disa mjete të vjetra apo të paplotësuara siç duhet, por nuk mund të ndërpritet një shërbim, sepse njerëzit mendojnë që shpëton ambulanca. Përse gjithmonë nuk është ambulanca, është ambulanca është mjet transporti si gjithë tjerët. E mina është i ketë gjithë kushtet. Po shqetësoni kush vjen me ambulancë. Kush vjen me ambulancë. Dhe çfarë është në gjendje të bëj? Faktikisht ndoshta edhe gjatë kontaktit tim me gazetar, jo vetëm në qytetin e Shkodrës, por edhe në zona tjera të qarkut, kryesisht ku ka më vështirësi qarkullimi të mjeteve, përveç specifikën që ka qarku i Shkodrës në distancat me zonat malore, gjithmonë faji shkon tek bluzat e bardha, erdhen me vones, sikur të vinin më shpejt do shpëtohej një jetë. Do të kemi një moment ndoshta kur këto akuzat vet qytetarëve nuk do të ekzistojnë më ndaj bluzave të bardha. Edhe pse është e vështirë. Tani është shumë e vështirë dhe kuptohet, është ku kam shumë ankesë, kuptohet që është një shqetësim i madh, sepse për urgjencën të shtohet për shëndetin e njerëzve. Sepse për shumë disa prej zonave malore në Shkodër nuk ka shërbim të mjekësor, ka qendra shtetësore të cilat nuk funksionojnë, janë me orare të caktuara, edhe kontakti i parë me mjekun atje thuajse nuk ekziston. Imagjino në një rast fatkeqësie çfarë do të ndodhë aty përveç shërbimit me helikopter. Atëherë, mbi të gjitha është shufishuar shërbimi helikopter. Dhe për fatin e mirë, ne kemi 3 helikoptere që brënda më pak se një orë shkojnë në çdo cep të Shqipërisë. Në gjysë orë 45 minuta zakonisht në skajet më të larta. Dhe plotësimi i helikopterit në bazë të personelit që unë kam në dispozicion pra njësisë koordinimit të qendrës kombëtare urgjencës mjekësore dhe të personalit të ish urgjencës Tiranës që kanë bërë trajnimet e para dhe kanë filluar dhe të vendosim në helikopter, garantojmë të paktën sa i përket kodit kuq urgjencës të shkojmë në këto zona. Kuptohet ditën sepse natën helikopteri nuk funksionon. Ndërsa në rastet e tjera, duke bërë këtë analizë, për shembull po të marr qarkun e Shkodrës. Në analizën që bëra në 2016 ishin 4675 misione vetëm në qytet, brenda qytetit. Midis të cilave ishin 312 transferime nga Shkodra për spitalet universitare të Tiranës. Dhe Shkodra është një qytetet e para, si mund të thuash, i dërgon më pak pacientë se sa të tjera. Do të thotë që spitali në Shkodër ka shërbime që funksionojnë shumë mirë dhe po shkojnë drejt mbylljes së këtyre. Kishim një shpërndarje të autoambulancave, kishim në qytetin e Shkodrës 2 ose 3. Kishim në Koplik, kishim në Velipoj dhe në Vaun e Dejës. Duke shkuar dhe duke parë hartën e qarkut Shkodrës, ishin zona pothuajse të zbuluara. Ku jo vetëm mjeku ose infermieri i qendrës shëndetësore të fshatit për arsye që dhe janë larguar njerëzit dhe ka shumë dëndësia e popullsisë, kuptohet që është më e madhe nëpër qytete. Por fakti i riorganizimit na detyron
bazë të ligjit të tashëm parë, që të përballojmë ose të garantojmë disa standarde, të paktën kohën e mbritjes të qytetarit. Mm. Dhe kjo si bëhet me një rishpërndarje të burimeve që kemi në përdorim. Dhe për këtë vendosëm që edhe Puka, që ishte më larg, që është 59, gati 60 km larg nga spitali rajonar. Tamara është 63. Fusharza është 81 km, Shala është 76 km, atëherë u vendos që në këto të ketë një mjet, lëviz një autoambulancë me personel mjekësor, që garanton urgjencën. Se mua më duhet të shkoj personel mjekësor të më garantoj urgjencën, parametrat jetësor të pacientit, pastaj transferimi, duke qenë me personel mjekësor të shoqëruar dhe që mund të trajtoj, është detyrimisht e garantuar jeta e qytetarit. Por mbi të gjitha është lidhja direkte e personelit mjekësor, jo vetëm me qytetarit, me njësinë e koordinimit. Mm-hmm. Njësia e koordinimit kemi bërë një, si thua, një sistem hibrid, sepse njësia e koordinimit është një sistem integruar, siç është në Itali, Gjermani apo edhe në Shtetet Bashkuara, ku operatori, infermieri që bën vlerësimin e çdo thirrje ka tre monitor të përpara, të cilëve u përgjigjet në anën e majt rubrika telefonike, në qendër skeda e pacientit, patologjia dhe vëmë njëherë keqësimin e sëmundjes. Dhe në momentin që tek skeda vë del numri i pacientit në mënyrë automatike, vëmë në rrugës, në monitorin tjetër del ku ndodhet qytetari, lokalizimi. Do të thënë humbja e kohës për të gjetur adresën është sistemin e ka garantuar. Plus, mbas vlerësimit, pas 10 sekonda shkon te menaxhimi. Infermieri që merret me autoambulancat, që merret me gjithë Shqipërinë të ndara në zona, kuptohet, shikon sa vë adresën shef mjetin që gjendet më afër qytetarit. Kjo garanton një gjë tjetër dhe koha e aktivizimit është zero, sepse duke qenë rubrika në sistem, nuk kërkoj numrin dhe nuk bëj numrin, por i bje me një klik numrit të mjetit që kam. Ne që tani kemi marë, do me thënë, po integrojmë qëndërzimin e këti shërbimin. Që ofse në Tiranë, të gjitha bjen të qëndër ajo, nuk shkojnë më, nuk shkojnë si që ishin dikur. Kemi marë dhe numra celularës për gjithë Shqiprin. Gjithë mjetet në Shqiprin ka një celular që, dhe në që ofse ka një problem, mund të telefonojnë një sinë e koordinit, ku nga më tre mjek që janë on call, që përgjigje, si konsulenca qytetarve që marrin, sepse shumë qytetar shumë herë ka nevojë për një këshill, ka nevojë për një dozë ilaç, ka nevojë për të ndruar një ilaç, ka nevojë të këshillohen për një temperaturë apo për një dhimbje çfarë të marrin, apo për një krizë hipertensive të momentit që një i smur kronik që ka këtë patologji di shumë mirë, po s'di si të veprojë. Kjo na ka kursyer për shkak në këtë periudhë 12,000 qytetar të mos shkojnë në spitale për një gjë të tillë. Ana tjetër është që, duke qenë tre mjek në njësinë e koordinimit në pranë QKM-s, eliminojnë mbivendosjen e shërbimeve. Në qoftë se për shkak të përmbore është parsori ka një njësi koordinimi vete dhe urgjenca ka më vete, shumë herë ne ndodheshim tek pacienti në 4, 5 ose 6 veta 2-3 shërbime për arsye të ndryshme. Në këtë moment infermieri dhe mjeku i njësisë koordinimit vendosje është qendra shëndetësore për kace, për këtë keqësim sëmundje, për këtë lloj sëmundje ta shohim mjeku i familjes, mjeku i qendrës shëndetësore. Në rastet e tjera nëpërmjet transportit dërgohet drejt spitaleve. Dhe ky është një hibrid që po funksionon shumë mirë. Me që jemi në Shkodër, më përqen të fokusohem faktikisht tek Shkodra, kur më do ta kemi një sistem tillë brenda edhe spitalit rajonal Shkodrës, do të jetë integruar apo do të ketë lidhje me Tiranën koordinimi i urgjencave në spitalin e Shkodrës? Atëherë, për njësinë e koordinimit flasim për urgjencën paraspitalore. Që do të thotë qytetari në shtëpi kur merr në telefon një numër ndihme, 127 apo 112-shin, do të përgjigjet një profesionist i sistemit. Që është sistemi shëndetësor. Nga ky moment qytetari merret në dorëzim nga shërbimi publik dhe duhet t'i japë një përgjigje. Gjë të cilën deri sot nuk është garantuar. Marrja në telefon në gjithë Shqipërinë do të jetë në këtë qendër. Në këtë qendër. Por fakti pozitiv është mbulimi mbizonal. Çfarë ndodh sot? Midis dy qarqeve ose marrim faktin Lezhë Shkodër. Lezhë Shkodër. Ndodh një aksident në kufim midis Shkodrës dhe Lezhë. Kush do shkoj? Ku do të bie telefonata? Bie në Lezhë, po është më afër Shkodra. Detyrimisht nuk do të njoftoj Shkodra se s'bie telefonata ose e kundërta. Qendra kombëtare gjinës mjekësore e ka të mbivendosur shërbim. Mund të nisë dy ose mund nisë kush është më afër, pavarësisht territorit të bashkisë apo jo, sepse është një shërbim kombëtar, nuk është rajonal, nuk është vendor. Kjo garanton eliminimin e përplasjeve, eliminimin e dërgimeve të mjeteve kot ose mos dërgimin e askujt. Sepse dikush mund të thotë ka shkuar Shkodra ose ka shkuar Lezhë,
apo kufiri ilaçe, sidomos këto akset rrugore që janë më të nxehta, që kanë një numër më të madh aksidentesh, sidomos. Kështu që këto janë gjëra që i shërbejnë përmirësimit të shërbimit dhe përgjigjes në kohë sa më të shkurtër. Kështu që unë mund të dërgoj në territorin e një bashkie apo të një qyteti tjetër edhe autoambulancën e bashkisë, sepse varet nga qendra kombëtare e gjirimit, është shërbim kombëtar, nuk është regional, nuk është vendor. Doktor, për 20 vite që keni qenë edhe në Itali, duke sjell ndoshta atë eksperiencë huaj, duke sjell në Shqipëri. Sa larg jemi me vendet e Bashkimit Evropian, sa e takon shërbimi të urgjencës, me që jeni pjesë e këtij institucioni. Dhe cilat janë nevojat ndoshta më imediate për cilat qeveria shqiptare, Ministria e Shëndetësisë, gjitha institucionet duhet të bëjnë më tepër, qoftë edhe për ndërgjegjësimin e qytetarëve. Të shikëtu në radhë parë, ne jemi profesionistë, i takon sensibilizimi më shumë politikës. Unë e kam përsëritur dhe da përsëris gjithmonë që sa do mirë të jemi ekonomikisht, sa do njofje të kemi, sa do mundësi të kemi të spostojmë në çdo cep të botës, nuk mund të shkojmë për gjysore një orë as sekundi. Në atë gjysore, duhet mjeku i orës parë. Dhe në mjeku i orës parë, po nuk i dham aparaturën, mjetet, po nuk e trajnuam që të di të trajtoj një urgjencë, një infart, një traumë. Një infart një fillon që në shpi trajtimi me një aspirin. Një aspirin kursen 50% të jetës. Një imobilizimi i kolonës në një aksident rrugor garanton mos invalidizimin, mos ta lësh të paralizuar që në vendngjarje. Po kush bën aksidentin? 20 vjeçar, 25 vjeçar. Statistikat botërore janë një aksident, një i vdekur në një aksident rrugor ka dy invalid të përhershëm. Dy invalid të përhershëm, 25 vjeçar do ta mbash edhe 50 vjet të tjera, herë 200 vjet me invaliditetin, cilësinë e jetës që ka vetë personi, cilësinë e jetës që ka familja, ngarkesën ekonomike dhe sociale që ka shoqëria që do mbajë një person të tillë. Kështu që duhet bërë parandalimi që aty që në origjinë, si mund të thuash. Prandaj politika duhet zgjuhet dhe nuk është shpenzim të bësh investim në urgjencë paraspitalore. Për çfarë arsye? Të dhënat më japin të drejtë sot. Në Tiranë, në këtë nëntëmbëdhjetor kemi bërë 21.000 vizita në shtëpi që ka shkuar personeli mjekësor me autoambulancë, në të cilat gati 12.000 i kemi trajtuar dhe i kemi lënë në shtëpi. Çfarë do të thotë kjo? Dhe 11.000 të tjera janë konsulenca telefonike. Sot në Shqipëri një pacient kushton 120 euro minimumi një ditë në spital, sepse do vi, do t'i bësh një vizitë, do t'i bësh një analizë gjaku, do t'i bësh një ekografi, do t'i bësh një radiografi, do t'i bësh një elektrokardiogram, do t'i bësh një konsulencë specialisti. Herë 20-30 mijë lekë për çdo ekzaminim që të marrë minimumin, jemi në këto shifra. Do të thotë 11.000 veta, janë 120 euro, ne kemi kursyer 2-3 ambulanca të reja, të na marrin për 9 muaj për një qytet, po në gjithë Shqipërinë. Kështu që dy aparate që të më bëjë një elektrokardiogram, që të më nisi që nga vendngjarja mua si specialist ose si kardiolog, që duhet të shkoj direkt në sallën hemodinamikës, që ajo pjesë e zemrës që po vdes, që më shkakton një vdekshmëri shumë të lartë dhe një invaliditet shumë të lartë qoftë se ky person do shpëtoj, vetëm me fillimin e terapisë trombolitike që në vend antiagregante, antikoagulante, me një terapi shtese, me një terapi përfundimtare që tromboliza dhe për fatin e mirë i vesh Tiranës edhe Shkodra ka hapur hemodinamikën, edhe Fieri po hapet, shpëtojnë jetën e një qytetari. Nuk është e pranueshme që të vdes nga një infart për herë të parë në moshën 50 vjeç, 60 vjeç. E kështu me radhë, sepse bota perëndimore po rrit cilësinë e jetës së këtyre pacientëve, sepse patologjia kardiologjike është 35-40% sot në gjithë botën. Nuk vdiset më nga infeksionet si para 50 vjetësh, që ishin pandemi dhe endemi. Sot vdiset nga sindroma metabolike, nga hipertensioni i lartë, nga obeziteti dhe nga diabeti, që është mirëqenie. Nuk është më, nuk vdiset nga uria, po vdiset nga ngrënit dhe nga dembelizmi, si mund të thuash. Kështu që është rrotulluar, si thuash, dhe pikpamja shëndetësore ose sëmundja kanë ndryshuar, nuk klasin pasaj për tumore dhe e gjëra tjese, por nuk një tumor ka përkorsin e vetë, nuk rezikon jetën në momentin që e zbulon. Ndërsa infarti dhe trauma e zbulon në momentin që rezikon jetën që në momentin që e ke zbuluar. Doktor, flisni me shumë pasion për këtë fushë, është profesioni juaj, por një pyetje që më vjen por edhe gjatë diskutimit tash që do të jetë pjesë e bisedës. Keni lënë Italinë për të ardhur në Shqipëri. Përveç pasionit për këtë profesion shumë fisnik, cila ishte shtysa që i bëri të linit atë vend ku
ushtronit profesionin dhe të vinit në Tiranë. Atëherë, këtë pyetje sjeni i pari që ma bëni, po do të përgjigjem me kënaqësi, sepse këtë pyetje ma kam bërë dhe i mbir para se të vija. I cili më tha që babi më tha, tani i ke si refugjat nga Shqipëria. Nuk të danoj gjë vendi jot, u sistemove, luftove, u fute mjek, punon, me një rrok të mirë. Tani i humbet gjitha, jo i humbet gjitha këto, i sakrifikon në kuptimi që edhe nga familja largohesh, po edhe nga vetë ajo sakrificë që ke bërë. Dhe si nuk është puna, unë kam përqëm po thuj se prezent gjithë gjithë kohës në kontakt me Shqipërinë, me kurse trajnimi, kam si lisa ndima që nga 2004-2005 ato ambulantës qytetit Vlorës, 2008-ën i kam si lë kavajës, në 2009-ën kam si lë kamion me ndima, spitalit të Krujës, në trajnimet dhe me kolegët e urgjencës, kemi bërë dhe një shoqatë të mjekëve të urgjencës, që para se unë të vija, kemi bërë dy konferencat e para, kemi filluar trajnimin e BLSD-s që është mbajtja e parametrave sportive dhe defibrilimi që në 2010-ën e kam nisë nga Vlora, me idenë që ta bënim të gjithë turet shqiptare. Dhe për fatin e mirë, ka ngelur vetëm pjesa shqiptare Maqedonisë, se kemi bërë gjithë Shqipërinë, gjithë Kosovën, në Preshevë, në Malzi, kuptohet jo vetëm unë me një grup kolegësh edhe të Kosovës që grujohet dhe për fatin e mirë në mënyrë autonome po vazhdojnë trajnimin e mbajtjes parametrave jetësore në gjithë Kosovën. Kështu që kam qenë prezent, por fakti që është një gjë që shumë njerëz kur janë si mund të thuash nga ana profesionale, nga ana e sakrificave, nga ana ekonomike kanë mundësinë që të japin diçka, duhet të japin. Misioni im nuk është se ika nga Italia la Italinë dhe u ktheva në Shqipëri, po misioni im është që unë dua të bëj këtë gjithë që di të bëj. Për faktin se është e pazvendësueshme. Ky është gjëja e parë e mjekësisë. Di ta bëj dhe duhet të realizohet, kam nevojë për ndihmë. Nuk mund të shitem as si patriot, as si e ndjej që ta bëj një gjë që di të bëj. Kjo është ideja e kësaj. Dhe kur i thash djalit se shikoj, i thash, po shkoj dhe ti një ditë kur të kesh fëmijën tënd, do të kthehesh ti thuash, do të çoj te vendi ku ka qenë gjyshi. Dhe kur shof një ambulancë apo një diçka që do ndodhë, do thonë, o shqyqyr që e bëri doktor filani, si do ndjesh? Më tha, babi nuk flasë më. Doktor, më falenderoj shumë që ishe në studion, apër besoj për të folur për urgjencën kemi pa fund për të diskutuar, por unë duhet juroj suksese në këto angazhim tuajnë, me shpresën që pas 6 muajsh, pas një viti, edhe pas 2 vitesh pse jo, shërbimi i urgjencës tjetë i përmirësuar çdo ditë më tepër edhe në Shkodër, por edhe në gjithë Shqipërinë. Shiko, ka një gjë, gjërat nuk bëhen vetëm dhe duhen gjërat të vogla për të bërë gjërat të mëdha. Unë përftoj edhe nga rasti, jemi në Shkodër, përftoj nga rasti që temë dhe biznesmenve Shkodrës. Kemi 7-8 ambulanca në Shkodër, më duhet një AED, një defibrilator që kushton 1.000 euro, 1.300 euro, nuk e di sa saktësisht, por që shpëton jetën, jep një goditje elektrike. Nuk presi të mbaroj me Tiranën dhe filloj me Shkodrën, kudo që tjetë një ndime t'il, ti marri qyteti Shkodrës, ti gëzoj komuniteti Shkodrës dhe vetë biznesmenët, që janë pjesë e këti qyteti, që fardolloj ndime, ta sili aparat, nuk dua që të vinë lekët, të bëhen tendra, nuk janë gjëra që nuk më interesojnë. Më intereson përgatitja e stafit që ne në Shkodrë nga 29 i bëm 25 infermier, nga 15 i bëm 30 shofer. Për këta arsye, për të shkuar sa më shpejt pranë qytetarit, kanë mundësi të na japin të na blidhin një ambulancë të re, aq më mirë do të ishte që ne të plotësojmë sa më shpejt këtë, se po të presim gjithmonë investime nga shteti, kur nuk është mundësia, është njësoj si në shtëpi, që të ardhurat janë këto. Që ose me këto të ardhurat, do garantojmë gjërat më indispensabile, pastaj do të kalojmë në ato pasardhëset. Do të falenderoj edhe njëherë që ishe në studion Apro, kënaqësi për mua të ishim së bashku për të diskutuar për këtë temë kaq të rëndësishme. Faleminderit. Nuar të rishikues, kjo ka qenë studio Apo për ditën e sotme. Ju falenderoj që na ndoqët. Bashkë, më pafshim.